Eh, mare bat, pe, badi hala. Jo marë në përfundim se kur gjo njeri s'pë mujke me bo vet. Pa e pas një mbështetjet dikuna, një përkrahjet dikuna, me pas një ndërmjetësos në dikuna, për me një mund dishka. Jëm Met Aliu nga fshati Rrezall, po mirë po nëfken, vetë e kom zxell. Nëfken, pseudonimin. Pseudonimin e kom zxell vetë Agjimet, të ju bazu pak në vjetërsin time. Kur bëhet lavë për Agjimet, për zyrën ndërmjetësuse, pa ka shumë me ditë për shka, po bëhet lavë. Po, për shka. Po shumë është ai personi, shka u ka bën ai personi. Si jenë pësu këta me pa zyrën ndërmjetësuse në Brukselën, në Brishtinë, në Gjermani, si jenë pësu këtë në venin të orë kështu. Merdhe ideja me bëhet edhe këtë një zyrë, si kur që egziston në shtetë e përëndimit, në shtetë civilizune, egziston zyra, ju me martu njerës, po e informacioneve për martesa. Dhe me thonë njerës, grumbullojnë informota, dhe aty shkujnë e morin informotin për personin i cili i përket i plëtson kriteret të cilet a i ka kërë. Në kohën kur unë e kom hopë zyrën, në përmes të rjetëve sociale Facebook, po sa që është Facebooku, ka funksionu shumë mirë, në kote interesu njerës të më kanë që kërkes pranimi, i kumë pranu dhe kumë spjeguhe. Fillimisht vetëm kumë spjeguhe, shka dhe të thëtë kjo, i kanë kuptu. Ndërmjetësus një loj ndihmë si. A, përkrashi. Edhe i përkrah, po i ndihmon. Qka i ndihmon? Dy persona vinë, po, edhe kërkojnë, na nuk i dihmë që shi din ti, tregon e eksperiencen tonë, një monë e neve në qitë rastë.